kërhet, por në mbrëm isha në RTS në duel me Daciqin, zënës kriministën sërbisë, kërhet, por e detyrova që ajtë thot që do të vijë në prekaz me kërku, më përku lë para vektima, me kërku në djesë. Në më një gjë që përbën lajmë, sigurisht do të dujë, përbën të lajmë për të gjitha mediat në Kosovë, ajo ka erdha rrugës, të më thonë, për gjitha mediat, e servisu bo lajmë, po këtu në mediat Kosovës nuk bëhet lajmë për shak se aty u konë zhvendin Spahiu, se mësë shkonë zhvendin Spahiu, aty me MSI-e, atërë e këshin, krejt mediat e këshin qitë që Daciqi po thëtë që ka më kërku, ka më përkull para vetima në prekazë.